Po mirë është më kujtuat, shumë mirë më kujtuat. Ishim në borën e shpis, vashën e kumlave, aty të lujt disa fmi dhe i pom gjasht vetë të arë me shopat shpejt, të gravit ka oda e ju, oda Ahmetit. Dhe kemi ngonë mrena, ku hi, ku më thonë babës, partizanet. Kishte qenë në prenin e gjyshës i shtrim. Edhe u qua plisi i metë poshtë. Edhe kapi plisi e citi në kokë, në derë ves kanë arritë. Ata njerëz edhe kanë ka babën, e kanë citë të derë edhe kanë livë. Gjyshja e ndjerë, rahmet shpirti, kanë nga bashkës kumlave dhe na fëmija kemi nga gjithë kemi vrapu më ropa titi pas para si shku për qojnë babën, që po bëhet me babën. Babën kujtohet shumë mirë të lutë gjyshën, të thonoj nonë, këdhe poshë zotin, mos eje mas këtyne. E fjallë e loj lojshme. Mande kemi arë dere, ofër këtyne shpijeve këtu mrapa ku ishin këtu shpije. Këtu kanë hi, kanë nejtë, nuk e divën të tha kohë, se jam i vogë, kom qeni vogël, shumë vës një kohë, kanë hangër drekë, prej aty të kanë dalë dhe e kanë pru babën, kënej, na kemi qenë fëmijat të më shefën të këtu, disa qufra që në këtu që të natë kemi qenë, dhe më kujtot, i kanë bërit babës me këthy shpinën kura kanë pru me përshkatu këtu, babës ka dashtë, ka fojnë me fjallë tashpra me ta, dhe dy veti në fronë me dy revole dhe në dy dritat e syve i kanë ra babës. Më kujtot, kur nuk dhe arroj, Por urdu boba se sa që u një krisma. Mandej, me trauma e mi rrit. Kurët që ka orë policia, dhe që ka pa në marë neve, me në më të rëtu për fshate, këtu nuk kam jetë. Kështu që nuk di, mandej, këtu ka nëjtë boba dy ditë edhe dy netë, masa sa i kohë, ka nërë disa fshatorë cilve ju falendrona këtu, ku i shitë tonë, e kanë marë babën edhe natën e kanë vërrosin, vërët poshë ku dhe t'i shofi ma vonë. Gjyshën e kanë thirë, neve nuk në kanë janë kërë kanë më shkuat e vërët, gjyshën e kanë shkua dhe është përshëndet me babën edhe aty është vërrosin. Nuk është vërrosin vërët tona ku jënë, po është mëra pa vërën vë është vërrosin, ofër një proni aty si mësë me pakush ose mësë marë dikush me pushkatu edhe këta. Me thonë drejten, krit jetën nuk kom jetu me trauma. Me trauma edhe sot kur përmeni, kur i mendoj, rëndij shumë kezë vete, rëndij. A me thonë drejten, ven ma të bukur se selasin edhe ma shumë se që duhe nuk ka në botë. Kumë shëtit, kumë pas rrasë me shëtit edhe botën, e kredve diska ma të bukur se selasin së kumë parë. Thonë drejten, kërët familja e unë kanë qenë adhëtarë. Prej katra zyshit, oja është dokumentume, edhe deri bab zyshi me zidhë vla, Mahmuti Recepi, për që të Kosove kanë dhonë jetën gjithë. Kemi, kësa kanë mujtë, ma madhë se, shpirti nuk ka kur gjë. Shpirtin e kanë dhonë për që të Kosove, dhe ashtu një ime dhe në atë gjithë. Për këtë Kosovë me dhonë shpirtin, nuk është kur gjë. Që thëmë të vërtetën, une kur një jetën time nuk komendua, po për sërës, si do të vjenë dita, si do t'i njekim shkijet prej këtujt, prej Kosovës. Për mu ka qenë absurd, kanë qenë shumë të fortë. Në gjdo aspekt kanë qenë të fortë. A mu e mi thonë, kështu me plët përgjësi, sa unë e mundët me pas dikur shëf, për ata që ka tha t'ju, për sëretet ju, ves ma shumë se unë nuk kur kush nuk mundë me pas. Drejten mi thonë, unë kom shëf, të flitet për kret, ata që e merituun, që dhanë zdo gjonë, edhe para u që kësë, që të flitet edhe për ta, të shkruat edhe për ta. Respekt lartë për kretë ata që dhanë jetën në
ushtrinë tonë serimtare, ata si metën invalida, ata si lanë fëmijë jetima, si ush kemi metë na, na kemi hjek shumë. Atëherë na kemi shku ma shumë desh, kemi shku e dothë, se sot që kemë pas që ka me veshë. Një bisedë që kemë pas me një historian tonën, të një ofton, më ka thonë, për kretë njerëzit që kanë senë në malë, balista, e zdo në gjyërë ashtirë, kemë pas të drejtë me shkruë, mas shërimi, por për familjen Selasi, për Ahmetin, Mehmetin, familjen tonë, babën, e të gjithë tjertë, kur nuk kemi guzu se kemi pas leju me përmenë, asë për të mirë, asë për të kesë. Unë që të mëne e të një avdhe të knasë. Sot jam i lumtur, me thonë drejtën e kom djalin Benin, i kom dy vajza, Bletën Burbusën, ju foli gjithë, kërëtë, nuk ka kuj që nuk i kom foli me 100 herë, edhe djalit e ma shto, edhe sot, edhe 100 herë mi thonë më duke që si kom thonë kur gjuhë. Po, është e vërtet, baba me ka marë prej moshës shumë të vogël, prej moshës me me thonë 7 ose 8 vjeqar, kur ka fillu me mledhë materiale dhe me u interesu se si ka qenë historia e tërë familje sonë. Po, pësa që reshtë e gjyshit tim, Rizahit, kem marë pjesë në krejt që këto intervistat që janë ba, kam marë pjesë edhe në rivërimin dhe në varimin e gjyshit dhe në hapjen e lapitarit. Në të gjitha këto, ka qenë një provoje paharrueshme për mu dhe për familjen time gjithashtu, po kjo është një krenari për të gjithë shqiptarët, dhe posaçërisht edhe për mu, për familjen time, sepse gjyshi im dhe stërgjyshi im, të gjithë kushërit e kanë dhënë jetën për këtë tokë, për këtë vend që të jetë lirë nga sërbët. Dhe Zoti që më së përsëriten më këto gjëra që kanë ndodhur në të kaluarën me shqiptarët dhe me familjen tonë. Ajet Recep Selaci u lind në vitin 1913. Ishte djali i dytë i Recep dhe Hafize Islamit. U rrit dhe u edukua me të gjitha virtytet e mira të burrave dhe djemve trimat islamve të Selacit. Ajet Selaci ka qenë në vijën e parë në betejat e përgjekshme në Slatin, Bërçan, Pazar të Ri, Bajgor, Selaces të në tërk. Nga viti 1925, me urdhërin e Ahmet Selacit, ajetit ju desh të përkujdesej për fëmijet e vlazrisë islami. Ajet Selaci kalon të ditën e të shqetsuara, por nuk jepej. Fëmijve ju kushton të shumë kujdesë, që të ndjeheshin si të tjerët. Ajet Selaci, më së vështiri e kishte kur vlezrit dhe kushërint u flijua në altarin e liris. Dhembjen për ta e kishte për brenda, por nuk e shprehte nga modestia. U arënuan dhe dogjën kullat e shtëpit. U a konfiskuan gjithë gjën e gjallë, edhe pasurin. Por Ajet Selaci nuk ra në grackë. Fëmijët i rriti në peshën e rënd të vuajtjeve dhe të varfrisë.